Succese, să-ți banu. Succes. Și pe. Haide și pe asta. Și pe numele? Succes. Pa. Să compoți. Na Caterina. Ce mai go? Cam fiert. Ciș? Banor. Publicu. Përmes televotimit ka vendosur që banori i parë, i cili vazhdon tutje rrugtimin në këtë Big Brother, është Shqipja. Publiku ka vendosur banori dyt, i cili do të vazhdoj luftën për çmimin e madh dhe qëndrimin brenda në shtëpinë më të famshme në vend, është Adri dhe Iliriana. Dersa. Nasirna dhe lindes. Aho. Sko lind, ate po përsela unë të jo veran. Bye bye. Dersa, mes yllit dhe linditës. Banori që përfundon rrugtimin. Sonte. Duke hesh dorë nga çmimi i madh. Ku na bën ndjenjë atë? Është Lindita.